Anë publike lokale Gjelbër. Gjelbër të është ndryshe, si që mi mësuar të ndëgjojmë, apo hortikultura, dhe do të bashkëvizitojmë për hapsirat e Gjelbër, ta për aktivitetet e shumë qka tjetër. Nora tashmë ka një vit e gjysë që ka marë pozitën dhe ka bërë, ka sjellë shumë ndryshime, duke e njësë prej emrit nga hortikultura në Gjelbër, që një emër shumë i rëndësishme dhe një emër shumë i mirë për këtë ndërmarje dhe për gjitha hapsirat tona Gjelbër tashmë funditës, jo vetëm syrin, po mendjen, shëndetin e gjithçka tjetër na e kënaqin. Nora, mirëseri dhe shumë kënaqësit. Shëndetje, mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Po e nisim ndoshta me vitin 2022, me dhjetorin 2022. Po, në fakt, në fund të dhjetorit 2022 është atëherë kur koha edhe kur jam bashkangjit ndërmarjes. Tu ardhën prej një sektori, me thonë, vazhdimisht më ka ra me punu në sektorin me internacional, apo në zyrat e ndërkomtare. Para prakisht kam punu për 10 vjet për zyrën e bashkimit evropian në Prishtinë, ma ndej edhe 4 vite tjera me zyrën e MCC-së. Ma ndej kjo ishte pak, me thonë, një sfidë dhe një ndryshim për profesional për anën tem, duke u bashkangjit një ndërmarë kur nuk kam qenë asë herë, me thonë, pjesë në ndonjë sektori publik, asë qofë në ndonjë ministrije, ose në ndonjë organizate, apo ndërmarje tjetër. Kështu që, po, fillimi ka qenë, me thonë, sfidus, se cili ambient i ri, mjedis i ri i punës, është sfidus për se cilin, do të qfar du pozite, pa ndonjë dalim, duke fillu prej mjedisit, regulave, treja, kolegve, tri, në shtada ambientit, tri, po, me gjithat, me ekipin e mirë, edhe me vullnetin, edhe me përkra hjen prej stafit, të kaluhon gjitha sfidat. Të kaluhon gjitha sfidat, për gjithë se ti ke marë përsipër, pa marë parasysh që ka në ardhë sfidat, ti ke marë përsipër për me të kaluhon ato, dhe një kosisht jeni edhe kryeshefja e parë ekzekutive famën sa i përket ndërmarjeve publike lokale. Lokale, po, është e vërtet. Një farë mënyre e ke thyrë një farë... Po, është e vërtet, ndërmarja më herët është menaxhu prej një kryeshefi mashkull, ose që shë janë tendencat edhe më të ndaj, do me thonë, në Kosovë me udhëheq zakonisht prej menaxherve ose prej kryeshefëve meshkuj. Ta shë kemi edhe, do me thonë, edhe në palatin e ri, se kemi Milka Gashi, kryeshefën, e cila është emru disa muaj pas meje. Edhe po, fatmirësisht, edhe pse ka ndodhë kjo ndryshim prej një kryeshefit ma shkull me ndryshu në kryeshefja femën, kam qenë mirë pritur nga punëtorët edhe nga stafit, kemi një bashkëpunim të shkëlqyshëm, normalisht, jentimi ka qenë ato 2-3 mujtë e para, deri sa e kemi njëftu edhe punën, mbarvajtjen e punës, proceset, stafin në përgjithësit që ka bojnë, po, saj përket tani jemi përgjithësin në regullë. Si e gjete hortikulturën, apo më themi Gjelbër tashmë, se vese e këzone emri në ri, dhe kjo ka orë falë të e, ha? Po, kjo ka qenë edhe ideja, në momentin që kom mendu me ju bashku ndërmarjes, kom mendu edhe që ka muj me kontribu në këndërmarje. Tu qenë një prishtinase edhe të urit në këtë benë dhe tu uj, ndështa edhe tu i observu, tu i vëzhgu ndryshimet që ka ndodhë, po ashtu dhe vi prej një mjedisit ose prej prapavisë energjisë e cilja lidhët po ashtu me mjedisë edhe me zhvillim Gjelbër, kom pas qef edhe i kom ju mundu me identifiku cilat kanë qenë problemet ose cilat kanë qenë sfidat dhe mungesat dhe pengesat me cilat është balafequn ndërmarja. E para ka qenë keq promovimi ose promovimi i mangët i punës së punëtorve. Punëtorët i kemi punëtorë të shkëlqyshëm, mundeni me i pa tash, sidomos kjo periudhë është periudha kër ne jemi mjaft aktiv, prej periudhës pranverës, fillojme aktivitetet të ndryshme, edhe punëtorët janë mjaft të detikum, janë të përkushtum në punën e tyre, janë punëtor të pashoq, nuk kursehen edhe ndonjëherë edhe fundjavave dalim me punu kur kemi aktivitete. Kjo ka qenë edhe qëllimi, fillimisht me u promovu puna e ndërmarjes edhe me u promovu fushve primtaria e ndërmarjes. Mandej, qëllimi tjetër ka qenë që me ribrendu ndërmarjen, me dal me një emër, për shembull të kemi tash emrin Shqip, Gjelbër. Hortikultura është në internacional, në vitet e kaluara, se cila prej qyteteve të ish Jugoslavisë, e kanë mbarë këtë emër. Po,
ka qenë vetëm ndërmarja jonë që me gjelozi e kemi ruaj këtë emër, qika gjigat, kom bo një ullim tim edhe qka ka ndodhë me vendet e tjera, gjitha kanë kalu në gjelbrim, ose një emër ambient apo tjil, bashkë me një ekipin edhe menajmentin kemi diskutu dhe kemi mendu që emri gjelbër kam i japë një identitet, një frym të ri, të re ndërmarjes, një koncept të ri, me i cila kam e najapë një mundësi të mirë për me promovu, po edhe për me najapë hapsirë më të madhe për me e zhvillu projekte të ndryshme. Identifikim ndrysha? E vërtit, me zhvillu projekte urbane, ndryshme, solucione ndryshme, gjelbra urbane, mandej tjera dhe me thonë komplet që lidhen edhe me reciklimin, atë që i marim natyres edhe me u këty natyres, që është kompostimi, e kështu më rratë. E kështu më rratë. Nuk di në qofë se pata mundësi të marrë një përgjigje të saktë, si e ke gjetë gjendjen reale të situatës të gjelbërt në këtë rast të ndërmarjes? Për mos me hynë në detaje, gjendja nuk ka qenë thëmë e lakmushme, nuk ka qenë e mirë. Gradualisht, kemi hynë në binar, viti i parë ka qenë sfitus, si dhe mës viti i kaluar, edhe sa i përketanës financiare, mos të flanë, si për pjesën administrative, po flastar qka kemi bëha mirë dhe qka kemi mujtë me ndryshu, kemi bëha përveç brendimit të ndërmarjes dhe ndryshimit të emrit, e kemi bëha komplet digitalizimin në ndërmarjes. Ndërmarja ka funksionu në mënyrë më primitive, me regula më të vjetra. Mandej janë... Qësa vjetë? Normal. Mandej jemi mundu gjitha regulore, dokumentet, po ashtu edhe dokumentacionet administrative, me i harmonizu me ligjin. Edhe kemi bëri organizimin e punëtorve në teren, ekipeve, e kështu me ratë. Po ashtu edhe kemi arrit një stabilitet financiar këtë vit, kemi rrit edhe rrogat, mandej jemi tu mundu tash edhe me, po e rrisim numrin e punëtorve, kemi pas, jemi në proces të rekrutimit të disa punëtorve fizik, si dhe po tentojmë edhe me blej makineri të re, besoj që po ka me lecu edhe punën edhe me rritë kualitetin e punës në tëre. Po mi shumë, aktivitetet edhe tani si ka shku kjo vit edhe pak me ere që ka qenë një vit sfidues, për gjithësëse Prishtina ka nevoj gjithmonë, jo vetëm për hapsira gjelbërta, për edhe ato që i kemi, du më thonë ka nevoj për mimbajtje, ka nevoj gjithmonë të freskohen edhe normalisht aktivitetet të tjera që datë janë në të mirën e qytetare, janë mëse mirëse ardhura. Po, e vërtit, kjo do me thonë, ne kohën e fundevi jemi të umarë me disa aktivitete. Normalisht, përmenda dhe maherët, Prishtina është duke zgjëru dita ditës, edhe hapsirat e gjelbra kanë nevoj, po edhe po shtohen. Normalisht, asë një herës është mjaftë, do me thonë, edhe në lagjën ku jetoj unë, ose ku jetojnë edhe kolegë tonë, ka nevoj gjithmonë me ushtu hapsirat e gjelbra dhe ato më mirë mbajtë. Kjo është dhe tendenca që po praktikojme dhe po tentojme rritë numrin e punëtorve fizik, që me rritë edhe mirë mbajtjen me qenë e vazhdushme dhe e regullt. Ne kryesisht dhe që kemi fillu, mirë mbajtjen e kemi vjetore, kështu vazhdimisht, po janë këto aktivitetet cilat i zhvillojmë në fillim të pranverës, që shethash, fillojmë me kusitjen e barit, e cila klima ka qenë mjafte pavërshme për neve këtë vit, në saj përket aspektit të gjelbër edhe në gjyres gjelbër, po jo në aspektin, në me thonë, rritjes barit, se me tre shurat vazhdushme, në me thonë edhe barit rritet më shumë, shumë që kemi pas vazhdimisht ekipe, edhe më shumë pun, vazhdimisht ekipe në teren, cilë jënë marë me këtë pun, ma dhe kemi edhe pjesën tjetër të krasitjeve, ose formësimit të drojnëve, apo shkureve, ose bimve tjera, por edhe aktivitetin, me thonë, i dyti kryesori mas kositjes, ose ndështë adhe ma i bukur se kositja, është mbjelljen e luleve. Për momentin jemi duke mbjellur lule në hapsirat publike, këtu lule kultivohen nga vetë ndërmarja, ne kemi lulishtën e ndërmarjes, i cila është pozicionuar në qendrë të Prishtinës, kemi ekipën me punëtor, ku 90% të punëtoreve janë femna, janë kultivuse, edhe vetë si kryeshefe, kam qef, me thonë,
kanë qenë me promovu edhe pranin e femnave apo grave në jo vetëm në lulisht ose si kultivuese, po edhe si koordinatore apo mbikëqyrëse të punës në teren. Këtë edhe jemi duke bo, dhe me thonë me restrukturimin, po mundohemi që meritet dhe prezencën e grave në teren, ndoshta me punëtore fizik s'kemi me mujt, po si krye punëtore, apo... Po duhet me bo. Po, ndonjëherë tentojmë do me thonë edhe këto gratë kultivuese që i kemi në lulishte, edhe ato të involvojnë gjatë mbjelljeve, thjesht është mendoj që na si gra, si femna, kemi këtë syrin estetik edhe gjithë qka mendoj që e trajtojmë dështa edhe me shumë kujdesi me dashni, sidomos mbjelljen e luleve. Më bërë përshtypje faktit që 90% e atyre kultivuese janë femra, në këtë rast ti si kryeshefe femën dhe ajo e para në ndërmarje publike lokale, si të kanë pritë? Po, edhe ke qenë po besoj në lulishte me i pa. Po, këto, do me thonë, kjo pjesa e lulishtës janë dykun 20 punëtor. Dërsojnë pak edhe komente, se që kam thonë. Jo, janë 20 punëtor, përgjithsi staf, prej tyre 90% femra. Normalisht në kanë pritë mirë. Po besoj që për se cilim nga stafi punojnë, se nëse është e gjinis njej, dhe me thonë, kryeshefi, ose e prori, edhe kolegë, ndoshta presin edhe për krahje më të madhe, që normalisht besoj edhe tentoj t'ja ofroj, sidomos kolegeve femna, me i mirë kuptu, për shkak që gjithmonë është sfiduese edhe për gra, balancimi mes jetës profesionale dhe familjare, sidomos në këtë kohë e në rrethanat në cilat na jetojmë. Janë djetë do shta pak më të kuptuar në atë aspektin, sidomos të kjo pjesa estetikës në qenë se e përmende, se ndo shta nuk është janë djetë nga kryeshefi i kaluar, ka qenë mashkull edhe nuk është i ka kuptuar shumë mirë. Nuk i kom pyet për dalimin, në fakt ndo shta ato edhe shprehin me fjallë, ose kur do të që e marin dhe tyrën. Ja me sigur që e flasin me zvete. Po, që ka muaj me thonë, edhe që jam shumë e knaqën, që dhe me thonë përgjësit që lati marin, i kryrin me përpikë mëri, edhe e japin, dhe me thonë 100% atë që edhe kam kërku, po edhe ato potencialin e tyne që ato mundohen edhe me ofru edhe që din për një aspekt ose një detyr që cilën e marin. Tani, Prishtina, e the pak më hirët edhe vetë që është duke u zgjeruar. Dhe thotë, ndërtimet janë, po vlojnë me fjallë tjera. Si po bëhet situata sa i përket hapësirave gjelbra? Po, situata sa i përket hapësirave gjelbra, ne jemi në bashkëpunim me dritërinë e parqeve, kontratën kryesore, ne kemi disa kontrata me ndërmarje edhe me dritëri. Kontratën kryesore me komunën e kemi me dritërinë e parqeve, e cila po ashtu është kompetente për riorganizimin edhe për kryimin e si përfaqeve të reja. Ne jemi, dhe më propozojmë edhe jemi implementus të hapsirave të gjelbra, dhe me thonë i mirëmbajmë dhe ngrisim hapsirat të gjelbra, ose pejzajin e mirëmbajmë të hapsirave publike dhe parqeve. Drejtoria edhe komuna janë duke punur edhe në mekanizma edhe duke shtu parqe të reja. Kemi pasur edhe disa gjepa urban të cilat janë shtuar ose disa ishuj, edhe kohëve të fundit është shtu edhe parku linear në të rruga duket të e Ulliksu që është duket ke Astrid de Hari rruga. Në këtë pjesë, ma ndi edhe në pjesën tjetër afrë qeverisë, kemi shtu edhe një hapsir tjetër gjelbër, disa vene do me thonë po shtohen tash, po gjithmonë kërkesat edhe qytetarve edhe kërkesat dështa e personave që jenë më ambientalista jenë gjithmonë më të mëdhaja. Tani, sa ke arrit me bu ndryshime, jo vëtëm në lagjën ku ti jeton personalisht, po përbesoj që në përgjita lagjët që ka nevoj përthejme për ndryshime madhore, edhe që syri i norës që shka që qef me i pa? Fatkecish, nuk kam bri shumë me, përveç mirë mbajtjes, dhe me thonë në lagjën, mirë mbajmë edhe kemi mbri me mbjell, po me kryu hapsira të reja të gjelbra, nuk kemi mbri, jemi në bashkë bisedim me një, fatkecish në lagjën ku jetojmë, janë, përgjithsisht tokat janë private. Dhe jemi tu duke bisedu me një
të them, një kompani private, e cila kushtimisht ka vendosur të bashkunoj me ne edhe ato private ta jap për komunitetin apo ta shfrytëzojmë ta bëjmë një mini park të vogël i cili mandej ka me u shfrytëzuar edhe prej lagjës e prej familjeve, thjesht për rekreacion edhe për zbavitje. Jemi duke folur për lagjën e Arbërisë, me qenë se e përmendëm edhe përpara se është një lagje të cilës i mungon një hapësirë të tillë. Do të thotë ka aq shumë ndërtime saqë nuk është se ka pas një hapësirë të tillë rekreacioni. E vërtet, sidomos në lagjën ku përmendëm më herët jetojmë ne dyja, ka mungesë, ka mungesë. Arbëria i ka dy parqe, i ka po që jenë, me thonë, pak më lartë, nuk jam me të në lagjën afer neve, jo, është parku i vjetër, afer stadionit dy Koriku, edhe parku i ri cilë është kriju. Me gjithat, ato shfrytëzohen më shumë prej me thonë pjesës së sipër me të lagjës, jo pjesën ku jemi, ku janë ndërtesat kolektive ose ndërtesa, këto objekte shumë banesore. Besoj që në të ardhmen do të punojmë edhe me këtë idenë tjetër që kemi, shpesojmë që edhe ndërtuesit ta respektojnë këtë normën 37% të ndërtimit, ndërtim me gjelbrim, edhe shpesojmë që edhe pronarët të thotë këto kave private, ndoshta edhe me ja për këmbim pak më shumë hapësirë gjelbër, që edhe ne, dhe me thonë si pronarë të atyre banesave, me pas edhe një mundësi rekreacioni ose relaksi në këto parqe. Të ardhmen si e shenora, të marë parasysh që ne kemi një klim të ndryshushme, po gjithësësi në përvendet tjera ka edhe bim të cilat i qëndrojnë edhe ftoftit. Kemi pa ndoshta hapsirat të cilat janë vazhdojnë tjenë me lullja edhe në kohën e dimrit, apo në kohën kur ka areshje, kur është pak më ftoft. E me ndonë që Prishtina do të ketë mundësi ndo një herë që të duket po themi ndoshta me makë shumë gjyra edhe kur është se kemi këtë kohën jo shumë të favoshme, apo jo më shumë djelë. E vërtet, kjo është... Ndoshta është të kushtushme, jashtë zahoni shumë, sepse ato bim duhet... Me dy faktor. Fatkeqësisht, do të thonë në Prishtinë deri tash çka janë vjell, përgjithësi kanë qenë janë dru gjetërës. Mendoj që Prishtina, më thon, dy komponente janë që mungojnë. Mungojnë drujt halor, më thon bredha, pisha, cilat kanë me i rezistu temperaturave, kanë me qëndru gjelbra, edhe nuk është që ka nevojë shumë për ujitje, ato i mbijetojnë. Mandej e dyta është edhe sistemi ujitjes. Komuna ka investu një pjesë, dhe me thone ka bo këtë sistemin pik-pik të ujitjes, po nuk, normalisht nuk është i mjaftushën, jam duke punu vazhdimisht që me e shtri këtë rjetë, dhe besoj që vitë në vitë, dhe me thonë, parashohim bugjetë dhe me shtri këtë sistem të ujitjes që është më i digitalizum edhe në pjesë tjera të Prishtinës, në mënyrë që këto hapsina me qenë ma gjelbra. Tash për shambullë kemi gjelbër, po në momentin kur vjen Koriku gushti, në thonë me temperatura mi 35-40 gradë, ma ndej edhe bari, edhe qka dhe që shohim fillojnë veç me USB edhe më dokë me të verdha, edhe normalisht nuk janë si kur tash kohës që gjdo, të them, gjdo ditë ose gjdo dytë në ditë po bjenë shi. Mi shumë, vështirësia më e madhe dheri tash, që e ke te i kalu, po themi, që a ke bu X. Vështirësia dheri tash ka qenë pjesa financiare, që nuk e kemi këtë vjetë, edhe urojtë mos ta kemë. Ne po punojmë vazhdimisht me nënshkrimin e kontratave të reja, qoftë me komunën, qoftë me drejtori, me ndërmarje ndryshme, po ashtu me kompani private, së voni kemi fillu edhe me disa shtëpi private, uroj që ky trend të vazhdoj, se vetëm me nënshkrimin e kontratave edhe rritën hyrat, edhe këtu edhe krijojmë stabilitetin financiar. Normalisht, me krijim të stabilitetit financiar edhe ndërmarja mundet me e shtri fushëveprimtarinë edhe me mendu edhe për projekte tjera, ma ndej edhe me, me forcu flotën, makineri në teren, që e mandej edhe me realizu projekte tjera lidhur me mjedisin ose iniciativa tjera të cilat i kanë mungu të kaljumë ndërmarjes. Në fillim më bëri përshtypje edhe kjo pjesa e promovimit. Dhe që nuk është se ka pasur ndër vite promovim të duhur. E vërtet, unë vetë si qytetare të Prishtinës tash ma herët, ndoshta edhe nuk kam qenë e involvume shumë në ndërmarje ose në domenin cilat që ka operanë se qëfar fushve primtarie kanë, ose cila drejtori në komunë që ka banë. Mendoj që është perceptimi i përgjithshëm i
komplet qytetarëve të Prishtinës, po mendoj që koncepti dhe promovimi i ndërmarrjes ndihmon që qytetarët me ditë çka për ndërmarrja. Në të kaluar ndoshta asun nuk e kum ditë sakt çka për ndërmarrja, cilat ku i ka, cila fush veprimtari, a mirët vetëm me kultivimin e luleve apo të shkureve, apo a mirë i vetëm i mirë ban, apo i hetë mbeturinat, e kështu me radhë, apo në vetëm kositjen, e kështu, ose a e bon kositjen do një operatore ekonomik privat, e kështu me radhë. Qytetarët, si mund të ndihmojnë ndërmarrjen në këtë rast? Dhe aktivitetet të cilat ndoshta ndërlidhen pikrisht me qytetarët që t'jenë më të kujdesshëm, në fund të ditës është një punë që po bëhet, edhe duhet edhe ne të luajmë rolin. E vërtet, unë bashkëpunimin me qytetarë është mjaft i ngushtëm, që mundet me qenë shumë i dobishëm, qytetarë duhet vetëm të jenë vetë ata misionarë të rujtjes së shëndetit tonë. Duhet së pako ne i kemi për me i pastru edhe me i largu edhe mbjetit prej hapsirave gjelbra. Me të nuk duket thjesht mirë kur punëtorët dalin edhe mirë mbajnë i hapsire, mbjellin lule, dokun bukur, po mund është me pa mbeturina një vend ose në tjetërin. Me thonë, ka ndodhë që kemi pas një aktivitet, me thonë, gjatë ditës, i në largu punëtorë dhe s'ka pas 5 minuta ose 15 minuta, edhe kemi pa dikur që ka hedhë në një letës këse ndë një letër. E kjo thjeshtë nuk duket e hishme. Si qytetarë Prishtinës, edhe vetë, jam qytetarë Prishtinës, edhe vetë jam taksa paguse, për me i dalë zëtë ndërmarja qytetarëve Prishtinës, edhe ata duket me bashkëpunu, fillimisht, mës me vandalizu pronën publike, mës me i thy dronjët, mës me i dëmtu inventarin e përparqe, apo inventarët në qytet, mës me i hedhë mbeturinat, e mande është kjo pjesa tjetër e raportimit. Ne kemi numrin, cilin e kemi kryu, është numri papages 0800-40004, kush dënë që mundet me paracin dhe një problem, kemi qytetarë, mjatë dhe forëshëm kemi qytetarë që bashkëpunojnë vazhdimisht, edhe dikun që për shembull punëtor kanë mujt, për shembull mos me japë, mos me 100% maksimumin e tyne, diçka ose me lonë keq, na raportojnë, mande i dërgojmë rapa për mirësohet, ose munden me na raportu për një dru që është, ose një pemë rrezikshmërit lartë, kemi ekipën emergjente të cilën e dërgojmë, është 24/7, edhe vetëm nëse në këtë mënyrë bashkëpunojmë, të dhëtë qoftë prej kritikës të mirë dhe kritikës të keqë, kemi më mujtë me përparu edhe na si ndërmarje. Pa këtë bashkëpunim, dhe me thonë, edhe pa njëri tjetrin, edhe puna është e pa mundën, edhe suksesi është e pa mundën. Nëse e bëm një talim, nga kjo periudhë në të cilën ti veqje në pozitë, ka pas dëmtime, po të themi të vazhdueshme, apo janë ullur ato, si që ndrën kjo situatë tani me... Nuk është që kemi bo ndë një mati, ose statistik, ose ndë një monitorin. Qësë si ka ato që kam pas mundësit i shojnë punëtorët në për... Ka vazhdimisht, me gjithat prej, të them, prej para 5 vite, ose 7 vite, për shtypja ime, është që janë vedisun për gjithësit qytetarët, janë vedisun që duhet me uru i gjelbrimi, që duhet me mbjell, që duhet edhe me u kujdes, që duhet në njëherë edhe vet me pastru, mos me raportu edhe me metë aty me turinat, po në njëherë edhe vet me kontribu, është rritë, po normalisht ka nevoj se edhe në njëherë kemi qytetarët të pandërgjesh shumë fatkesisht që kontribuojnë në këtë aspekt, po uroj, kjo normalisht, besoj që në të ardhmen edhe komuna do të gjeni mekanizëm, se këto dukuri luftohon vetëm me zhobitje, kështu edhe funksionan edhe shtetet e tjera. Po edhe video të cilat kanë rezultuar në vjedhjen e luleve, shumë qka tjetër. E vërtit, është kjo fatkesisht një farë dukurijet që nuk s'po mujë edhe me arsitu, po në, të themi, në shtetet më zhvillume, ka edhe kamera në për gjitha këto hapsira publike edhe pak është ma problem. Ma problem. Gjithat na kemi edhe do raste edhe që me edhe kamera, po... Edhe po bashkojnë. Në të ardhmen. Qëfar janë planet për një të ardhme të afërt? Ku është vizioni, cilë është vizioni i Norës, rast të gjithë ndërmarjes? Po, në përgjithsi, vizioni është e përmenda dhe maherët me kriju hapsira shumë atë madhe, cilën e jemi edhe duke kriju tash për krijimin e biznes planeve më të avancuar. Biznes plani i vjetër me këtë riju në dalon.
për shkak që jemi të mundu me e shtrifush veprimtarin, jo vetëm në Prishtinë, po do me thonë edhe në rrethin të Prishtinës, po ashtu fokus kemi me pas edhe sektorin privat, në me thonë bashkëpunimin mes shtëpive private, lagjeve private, kompani private e tjera. Në përgjithësi, do të mundohemi edhe çka jemi duke mundu me bo, që me punu në projekte apo solucione të gjelbra urbane. Për shembull, kemi qendrën e kompostimit në fshatin Butëvc, afër Gërmis, ku gjitha mbetjet organike të cilat mbledhen nga kopshtaria apo nga mirëmbajtja këtyre hapësirave, dërgohen atje, ato grimcohen dhe shëndrohen në kompost, cilat mandej mundemi mi përdorë prapë në qytet, qoftë si me thonë pleh dekorativ apo pleh organik. Edhe kjo është në përgjithësi parimet që ka po mundohemi ne me e boqë, me kontribu në projekte të qëndrushme, në projekte të gjelbra, në projekte dhe po ashtu dhe të reciklimit e kemi tash edhe një projekte cilin jemi duke e realizu. Normalisht kjo edhe shkon gjithmonë edhe duke bashkëpunu me institucionet e vendit, po edhe ato ndërkombëtare me të cilat me planifikojnë shumë shpejt edhe të realizojnë disa iniciativa tjera. Edhe me i dalë zot, emri tamam gjelbër. E vërtit. Një mesazh nga ana jote, do doja në këtë rast ndoshta pse jo, drejtuar qytetarëve dhe jo vetëm. Mesazhi që është, do të thonë këtë që ajo prej fillimit që thash, që me bashkunu sa më shumë, numrin vetëm e dimi, kemi të publikum, po mundohemi si ndërmarrje me të qenë mjaft transparente, kemi kriju edhe website-in, edhe vazhdimisht, do të thonë, kemi edhe thirrje për ndonjë iniciativë të cilat i publikojmë, që të bashkunohemi neve sa më shumë, që t'i dalim zot ne qytetarve dhe qytetarë ndërmarrjes, mi e lecu punën. Edhe vetëm kështu bashk mund ta kemi një ambient jo vetëm atë pasër, pa gjelbër, po mas shëndeshëm punditës se këtu përjetojma, kjo është shpia jo një fatë njëre. E vërtet, nëse ne nuk kemi me u kujdes për shtëpinë tonë, nëse ambientin kur jetojmë fundit me familjet tona, me fëmijët tonë, pe i shfrytëzojmë ato, kështu që përfitimet vetë kemi mi shfrytëzuar. Ishte shumë kënaqësi që të pata Nora, faleminderit shumë për gjitha këto që ndajte me ne, uroj shumë suksese dhe sa më shumë aktivitete ashtu siç janë planifikuar. Faleminderit, kënaqësia ishte imja. Shikues dashur, kështu na ka ikur minutazha për fund.